Kryetari i Partisë Social-Demokrate, Dardan Mulliçaj, në një intervistë për Klan Kosova ka folur për takimin e fundit që ai ka patur me kryetarin e Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, tash kryeministri i Kosovës, në kohën kur ai ishte vendosur ta braktisë partinë së cilës i kishte shërbyer me vitet e tëra. Mulliçaj, ndërsa ka kujtuar ato kohë, ka thënë se takimi i fundit me Kurtin ka qenë tet formal, më që ai që moti kishte vendosur të lë partinë për shkak të pakënaqësive, tha se Kurti kishte takuar atë në disa raste për ta bindur që ai të qëndroj. Kam pasur dhe takim formal, kur më ka ftuar, dhe një herë në muajin nëntor më tha që s'po e kuptoj dhe foli për shqetësime, tregoi Mulliçaj. Mulliçaj, duke dhënë detaje për bisedën me Kurti, ka potencuar si ky i fundit ka qenë i bindur se ai po dëshiron të zëvendësoj atë në parti dhe se për një gjë të tillë po merren direktiva nga jashtë. Më tha, ti po dëshiron të më zëvendësosh, njerëzit ty po të flasin, e kanë që unë të largohem nga partia, tha Mulliçaj, duke shtuar, i thash në rregull, kam mundësi që mu po më flasin, e unë nuk po e di këtë punë. Mulliçaj më tej tha se në vazhdim e bisedës e ka pyetur Kurtin, apo mendon që unë po e di dhe po e bëj, apo thjesht jam naiv. Jo, ka thënë Kurti sipas Mulliçaj, duke shtuar se Kurti ka vazhduar duke akuzuar atë. Dallimi mes ti dhe Ametit është që ai ka marrveshje me shkrimet e tjerët, ndërsa ti ke marrveshje pa shkrim.